Kemi hyrë në orën 10 dhe kemi dalë në orën 12:30 minuta nga Ministria e Infrastrukturës dhe zotrimën fjalë ju nevojitën 2 orë 30 minuta për të dhënë një informacion për të thënë që ministra nuk është duke dalë në terren. Dhe më në fund arritëm tha që të zhvillojmë një takim javën tjetër. Bëm një kërkesë me shkrim dhe javën tjetër tha nga e martë ose mërkura do ju mundësot një takim me zonjën ministre, zonjën Balluku, për të marrë informacion si të trajtohen në ato banesat dhe cilat preken nga gjurma Unazës Madhe. Ta kujtojmë se janë 654 banesat që shëmben nga projekti Unazës Madhe. Nga këto 129 kanë dalë në listën e shpronësimeve të publikuar edhe në fletorën zyrtare dhe i bia afërsisht 500 banesa tjera të cilat presin të marrin një përgjigje se si do trajtohen banesat të cilat janë në proces legalizimi prej 17 vitesh dhe nuk janë pajisur me një dokument të tillë.